Pas konstituimit të të gjithë këshillave bashkiake, u zhvillua sot mbledhja e parë e Këshillit të Qarkut Tiranë. Pas verifikimit të mandateve, këshilltarët votuan për zgjedhjen e kryetarit dhe zëvendës kryetarit të Qarkut. Në mënyrë unanime, u zgjodh për një mandat të dytë si kryetari i Qarkut, Aldrin Dalipi, ndërsa zëvendës kryetar u zgjodh Nertil Andreu, që vjen për herë të parë si përfaqësuese e bashkisë Kamës. Teksa u uroi të zgjedhurit për detyrën e re, kryebashkiaku Velia i shprehu bindjen se fat vullnetit dhe bashkëpunimit edhe nga bashkitë fqinje, 4 vite të ardhme do të jenë histori suksesi. Gjithashtu deklaroi se falë edhe drejtimi të ri të bashkive fqinje, shumë për çështjeve me interes të përbashkët, sikurse çështja ujit të pishëm, kanë filluar të marrin zgjidhje. Kryebashkiaku shprehu domosdoshmërinë që qarku të marrë një rol të ri, si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në ato të ofrimit të shërbimeve për qytetarët. Qarku duhet të marrë një rol të ri, do të shkojë në një nivel komplet tjetër. Edhe unë besoj që për disa çështje që përfshin më shumë se 1-2-3 bashki, besoj që qarku ka të gjitha atributet të jetë ndërmjetësi dhe të jetë një regulator, apo të jetë ai që na vendos proporcionet në kontribute kur vjen puna për rrugë që na lidhin me njëri tjetrin, për ura apo për ndërmarrje të përbashkëta. Në fjalën e tij si kryetari sapo zgjedhur i qarkut, Aldrin Dalipi tha se fokusi do të jetë inkurajimi i zhvillimit rajonal dhe nismave të përbashkëta mes bashkive.